Termocentrali Kosova e Re do të ketë ndikim pozitiv dhe të shumëfisht në punësim. Vetëm gjatë fazës së ndërtimit do të krijohen rreth 10.000 vende direkte të punës, si dhe mijëra vende indirekte të punës si rezultat i furnizimeve në termocentral, duke nxitur zhvillimin e gjithëmbarshëm ekonomik dhe social të vendit. Me të përfunduar ndërtimi dhe kur termocentrali bëhet operacional, do të krijohen qindra vende pune afatgjatë për të operuar dhe mirëmbajtur impiantin e ri. Po ashtu, me ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, garantohet vazhdimi i ekzistimit të industrisë minerare të thëngjillit në Kosovë, e cila për dekada ka ndikim shumë dimensional në qëndrueshmërinë ekonomike të vendit, nga ku do të ruhen dhe gjenerohen vende pune për 40 vitet e ardhshme të operimit të termocentralit të ri. Kosova e Re do të kontribuojë në zhvillimin ekonomik e social në Kosovë, do të eliminojë varfërinë nga importet dhe humbjet e vazhdueshme në ekonomi si pasojë mungesës së energjisë.